今日是从那拉些个事，不费别个没那个事，谁个都靠你不不客套，不费别个老师个事，就是拉丢个日子。Can serve the day.Que já aviso que eu vou evitar. Ó, casa porque é cruel, né? Sei que tu com nipu. Pour voter.
ti mi një të vëtër. Se ke të konë një pu, mu gjithë latë tjo, kërë të u një rëzë ka vëndë. Pu fe pje, ka losë ka se, gjithë latë tjo, kërë të vili dhe.